Presidenti Olimpikut Special, Zoti Ismet Bellova. Shumë i dashur dhe i nderuar Zoti President, atlet Olimpikut Special, drejtues, mësues, edukator e vullnetar, të dashur miq e shok, zonja e zotëri. Është e pesta herë që ne jemi mysafir këtu në selinë e presidencës në kryeshtëpinë e shtetit ton demokratik, fal fisnikrisë, bujarisë dhe shpirtit human të presidentit ton, shkëlqësisë tij, zotit Bujar Nishani. Mbështetja dhe përkrahja që presidenti ynë i dashur i nderuar i bën Olimpikut Special përmes kësaj ceremonie festive është një kontribut i çmuar dhe një nxitje frymëzim për ne në dobi të rritjes e zgjerimit të punës sonë, me shtimin e radhëve tona dhe përfshirjen e një mase më të madhe personash me aftësi të kufizuara në veprimtaritë tona. Edhe njerëzit e komunitetit ton i duan e i ushtrojnë me pasion sportet, lojrat e ushtrimet fizike një lloj si moshatarët e tyre, duke i konsideruar e vlerësuar si një mjet me rëndësi për forcimin e shëndetit, argëtimin e zbavitjen, si dhe integrimin e tyre në jetë e shoqërisë. Ne kemi organizuar e zhvillojmë disa veprimtari, siç janë edhe këto lojra. Kemi marrë pjesë edhe në aktivitete ndërkombëtare, botërore europiane, e bile kemi fituar edhe miqe dashamirës nga të katër anët e botës, por edhe mjaft trofe e medalje. Edhe në vend kemi disa miq që meritojnë falënderimet tona më të përzemërta, siç është kompania e telefonisë celulare Vodafone dhe fondacioni i saj Vodafone Albania dhe zoti Albi Greva. Federata Shqiptare e Futbollit, Komiteti Olimpik Kombëtar i Shqipërisë e ndonjë klub, federat a institucion tjetër. Por me gjithë këta janë pak, shumë pak, dhe numërohen me gishtat e njerëzdore. Dihet se bota është shumë përpara në këtë fushë, ndërsa ne jemi shumë larg e prapa, për të mos thënë prapa diell. Ndaj, nga kjo tribunë e lartë, unë i bëj një apel shtetit tonë, biznesit, shoqërisë dhe mbar opinionit për një kujdese mbështetje më të madhe për këtë stres e për këta njerëz në nevojë. Po e bëm këtë, ju siguroj se edhe Zoti do të na dojë më shumë. Zoti President, takimi ynë me juve është një gëzim me kënaqësi e madhe dhe përbën një nxitje për suksese e rezultate më të mira. Prandaj unë, dhe në emër të Olimpikut Special Shqiptar, ju falenderoj shumë për këtë pritje të ngrohtë të përzemërt, si dhe ju shpreh mirënjohjen më të thellë, duke ju uruar juve dhe gjithë të pranishmëve shëndet e marsi, si dhe gjithçka të mirë e të bukur. Përshëndetje e falenderime drejtuesve të shkollave e qendrave speciale, mësuesve dhe edukatorve, vullnetarëve tanë shumë aktiv e zemërmirë për punën e tyre të dobishme e fisnike. Faleminderit. Shkëlqësia e tij, Presidenti i Republikës, Zoti Bujar Nishani. E nderuar zonja ministre, zonja zëvendës ministre, të dashur sportistë dhe sportiste. Të nderuar prindër, mësues të pranishëm,
Mirë se keni ardhur dhe ju uroj një kampionat të bukur, garë të fortë dhe rekorde sa më shumë në të gjitha sportet dhe disiplinat që ju do të ushtronin në këtë periudhë. Për mua është kënaqësi e veçantë që sot jo vetëm ju kam juve, miq të presidencës, prindrit tuaj, mësuesit tuaj, trajnerët tuaj, të mirënjohurin Ismet Bellova, të palodhurin, të dashuruarin pas sportit dhe të ndaj me ju sonde jo vetëm urimin, por njëkohësisht dhe rëndësinë e madhe që ka vëmendja, angazhimi, përkushtimi, ndihma, mbi të gjitha dashuria ndaj jush nga e gjithë shoqëria, institucionet shtetërore, shoqëria civile, njerëzit kudo ku ata janë të angazhuar dhe ndihmën për cilën ta ofrojnë. Sot në këtë ditë dhe pikërisht për këtë ndihmë, për këtë respekt, për këtë mbështetje, do të dëshiroja njëkohësisht të falenderoja dhe të vlerësoja si presidenti i Republikës Fondacionin e Vodafone Albanias për këtë angazhim, për këtë përkushtim, për këtë vëmendje dhe këtë ndihmë që ju jep juve në vazhdimsi. Të dashur sportistë dhe sportiste, unë ju urova dhe besoj plotësisht tek shpirti juaj garës, tek forca juaj, tek dëshira juaj, tek vullneti juaj, tek papërkullshmëria juaj, që të gjithë ne, kudo ku jemi, të gjithë shqiptarët, kudo ku janë, duhet që për asnjë çast të mos harrojmë, por dhe të motivohemi. Se jeta është e bukur. Prandaj njeriu ka ëndra. Jeta është e vështirë. Prandaj njeriu është i fortë. Fati është një sfidë. Njeriu duhet të ndeshet me ta. Dhe ju sot po përgatiteni të ndesheni në disiplina të ndryshme të sportit. Urime dhe fitore për të gjithë. Faleminderit. Betimi olimpik special. Në emër të gjithë olimpistëve, na lini të fitojmë, po dhe nëse nuk fituam, na lini të garojmë. Në emër të vullnetarëve, arbitrave dhe olimpistëve, zotohemi se do dedikohemi olimpistëve dhe olimpiadës, me pasion, respekt dhe përkujdesje, për vazhdimsinë me sukses sipas traditës. Himni olimpik. Flaka olimpike i dorëzohet njërit nga sportistët olimpik.